Rukova, Anën Albana. 25 vjetori i bombardimit të NATO-s për të ndaluar krimet e Serbisë mbi Kosovën u kujtuan duke sjellë në vëmendje pjesë të historisë së Ibrahim Rugovës. Ish kryeministri i Italisë në ceremoninë e mbajtur në Kosovë kujtoi momente personale të takimeve. Urdhrin më të këndshëm që ja kam dhënë ndonjëherë inteligjencës amerikane italiane që t'ju sjell akullore familjeve të Rugovës. Theksoj se Rugova e meriton të plot të quhet Gandhi i Ballkanit për frymën paqësore që ofronte. Profet i jo dhunës që e ka fituar titullin Gandhi i Evropës, i Ballkanit. Ishte domosdoshmëri të lirohet Rugova jo vetëm prej burgimit të Miloševićit, po gjithashtu edhe nga imazhi negativ. Për kryeministrin Edi Rama, Rugova punoi si një porrua që u rrit ngadalë, por pa të nuk do të mund të kishte UÇK. Pa luftën që ai filloi në paqe, nuk do ishte arritur dot kur paqja e fituar me luftë. Se pa miqtë të mëdhej që Ibrahim Rugova ja bëri Kosovës, pushkët e UÇK-s nuk do t'i hënonin dot mbi Beograd përmes bombave të NATO-s. Duke shigjetuar politikën aktuale, shton se pa partnerët nuk do të garantohet pavarësia. Se dogmatizmi dhe kryenërsia provinciale herët apo vonë kthehen në një ndëshkim shumë të kushtueshëm për popujt e udhëhequr me arsyen e pasionit dhe jo me pasionin arsyes. Se aleatët dhe arbitrat e jashtëm kanë po aq rëndësi sa vullneti politik i brendshëm. Madje kërkoi që politika e Kosovës të marrë vendime decizive. Kur thonë duhet i tregoj targën, domethënë kur ikën makina përpara, duhet i tregoj se këtu flitet shumë për targa. Duhet i tregoj targën Serbisë se tiki përpara e Serbia pastaj të bëjë çfarë doi. Ambasadori SBA në Prishtinë kërkoi nga palët politike të ecin drejt vizionit të duhur. Të gjithë mund të bëjmë më mirë, por të gjithë edhe duhet të bëjmë më mirë. 25 vjetori kujtohet në kohën kur bisedimet me Serbisë dhe Kosovës janë ngërç. Madje për shkak se nuk u pranua asociacioni, Bashkimi Evropian vendosi dhe kushte ndaj Prishtinës.